Alo? Alo! O Gazmen! Alo, doktor. Po, më thuj Gazi. Jo, jam Lali, Lali Heri. A, po se të ngatrova me Gazmenin. S'ka gjë. Si je Lali? Po mirë. A mash nga pak? Hajde. Si po të shko burgu? Po mirë, mirë, po doktor shumë faleminderit. Vetëm nga ty se prisa të më mbroja aq mirë, aq bukur, aq fort, sa ç'di të mbrosh ti. Shumë faleminderit, doktor. Po qa fletor jo ne jemi tanë. Unë po s'mbrojt aty kë do mbroj. Po. Unë kam mbrojt liken me muhabet në 7% që kishte video, mor zotri. Tamam. Mos mbroj ty që s'ke video fare. Po, shumë faleminderit. Po mos e vrit me len mor zotri. Hajt, mos u mërzit Erion, mos u Po mërzit. qatë mos mërzite më doktor, tani s'jam as kryetar, jam kot fare. Mos e vrit mendjen Erion, se do të baj unë deputet. Oh, Po po. Po, me vërtet rrofsha U doktor. kurbana Tedin e Likes deputet, Po. që ti e ke pas jashtë Tedi, ku ka vota ai mor zotri, ai jashtë cop cop të apo jo? Po. Do të baj deputet, Mirë. po dhe ti ama mos e le me kaq. Po çfarë bëj? Ti dhi në gjyq Erion, Oh. po. Mirë. Qojnë gjykat kushtetuese, qepju me bukë në trast të apo jo? Në rregull, rrofsh doktor, ashtu do ta bëj. Edhe unë do ta baj timem, të apo jo? Rrofsh, Do faleminderit. ta baj batasani protest me 100.000 veta, protestojmë për të liru dhe ty. Po. Si thua Erion? Po ta bëjmë direkt doktor, pastaj bëhu dhe ti kryeministër edhe Jo. për qejf Avash bash. mor zotri, avash. Se çka ka? Kryeministër thot. Ha? Unë me zi u bana kryetar opozite mor zotri, pton apo jo? Po, tamam. Ku e mund do të ramën unë mor zotri, pton apo jo? Po mirë në rafi që bie. Po. Ha, tung, se do ashu, po po s'ashu, do ashu se s'ban mor zotri. Mirë, hajde bye doktor. Puq, puq. Puq puq.